Votë kondet. Arinin vetë vendosje, ju zëti Rahmoni, nëse në zjedit të ashme Levizia vetë vendosje, pra e premton, pra nëse, po themi, nëse nuk kalën këtë mandat, në këtë legislaturë kodi civil, në zjedit të ashme Levizia vetë vendosje premton që do të amiratoj kodin civil. Ambetini ju antar i Levizis vetë vendosje. E para, unë nuk... E njëta pyti për të dytë. Nuk përgjigjem nëse e bënë kështë, nëse e bënë kështë. Po të japë një përgjigje rrëth objektivat mija që shka me qenë angazhimi janë politikë. Në përfundim të mandatit, unë për vete kom me bo një logari. Angazhimi tam për 4 vite si deputet, cila ka qenë dobija, shka im angazhu, shka kom përmisu, a kam qenë i dobishëm, a kam qenë i dëmshëm për venin, mas sonja kom me vendos, a do të vazhdoj prapë me qenë në lisën e atyre cilët kanë me kërku votën i qytetarëve, apo duhet me liru dikujt rrugë tjetër rrëth kësoj qështje. Ky ka me qenë një vendim dhe vlerësim që duhet me reflektu vetë, me njerë cilët më kanë mbështet, me ata cilët komarë deri këtu, për me pasu sa unë kam hecë rrëth ndikimit tim për punën për vendin tim. Përsa i përket masnena përmbajtjes programin qeveris, natyrisht në qofse nuk pajtohem me programin qeveris, i cili parashtjet ndodhë absolutisht jo, unë pajtohem 100% me programin cilën kemi garu, në gjedhët i kalume, dhe asë një pikë ati programin nuk është e cilën nuk mbështetet premijet si deputet. Kështu që edhe në gjedhët i arshme, në momentin që unë nuk pajtohem, qoft do të të në aspektin përmbajtësor, qoft edhe me vetëm një pikë, unë nuk do të jem pjesë e një garës gjithore cila promovën, dishka e cila nuk unë mendoj që nuk është i dobishme për shushni. E një të pytje, zëti Kërënita, vetëm me shtu, pra, nëse nuk hiqet ozimi administrativ, a ndryshon qasin tu i në raport me pjesmarin në këtë subjekt, antarësi në këtë subjekt? Tash, ne do të jemi korekt me atë që farë edhe si angazhim parsur që i kemi nisë në Levizjeve vendosje që për brenda kemi me taku grupe të bindjeve të ndryshme. Dhe zotën, kjo ka qenë edhe suksesi Levizjeve vendosje, sepse ka arrit... Ka qenë imi fitu zjedhe, për këtë ti të bojnë, për imi ledhen këtë grupet, për në fund ku ti fitojnë zjedhet, mas ne i qeverisin tjertë. Ka arrit që për brenda me i afru njerëzit të cilët besojnë në programin qeverisë të Levizjeve vendosje. Dhe ne qatë program e kemi mështetë. Unë e kam mështetë qatë program. Jam thirë nga Levizjeve vendosje me garumë 2017, 2019, 2020. 2021, më falë. Tash, qka do qofë që bëhet programi arshëm me Levizjeve vendosje, dhe me cilën ne do të thiremi për me mështetë qatë program, do të shofim qka do tjetë pjesë e programit. Dhe natyrisht, nëse ne prapë po flasim për debat konstruktiv, nëse prapë po flasim për një partit demokratike në kuptimin e balafacimit të ideve, balafacimit të qëndrimeve, të ndryshme sa i përket, edhe këtë këtyre qështëve që janë shumë rëndësi për në aspekt social, pra që prek drejt për drejt jetën tonë në përgjësi, janë tema shumë të rëndësishme që duhet me i diskutu paraprakisht me kryetarin Levizjeve vendosje, në njërë që të shofim mundimi me bashkë udhëtu tutje të pas prasysh se kush është kush dhe qka përfaqëson në subjektin politik. Pra, edhe Visari dhe Emani dhe deputet tjerë për mrapa kanë njerëzit që i kanë votu. Dhe nuk kemi qenë ne abstrakt apo të panjohun për subjektin tonë politik. Dhe unë menoj që edhe në politikë bërë, edhe në qeverisje, mund të ndodhin gabimet ndryshme, që shka ndodhe dhe gabimet me kodin civil, ta përfundoj. Të thot që është dashur në mënyrë shumë demokratike të pranohet edhe vota kundër, kur ti ke argumente që një kërkes e tilë asë nuk është kurzuse për asë një instancë në nivel të antarësimeve të ndryshme në familjen evropiane. Pra janë qështje kryek put që i takon shtetit me regullu si mas interesave të po ati shteti. Pra në këtë kuptim, nuk ka raste të shteteve në zhvidhim që këto qështje i kanë kalu pa e trajtu këto në publik. Dhe më thonë, vetëm vitin e kalu, apo këtë vit nëse nuk gaboj, në Zvicër është bërë e lejushme me referendum një qështje t'il. Pra në pajtu e shmëri kanë qenë vetë qytetarë e ati vendi, të cilët e kanë në shtetë. Pra është dashë me kalu gati kaqë periud gjatë mërëna një shteti,
që një diçka e tillë me u avancu. Po, megjithatë, tu pas parasysh që në të gjitha shoqëritë ka këto përplasje. Pra, edhe në shoqërinë tonë ekziston një përplasje e tillë për qëndrime të caktuame që afektojnë drejt për drejt qytetarët e Republikës sonë. Edhe rasti konkret është edhe ligji tjetër për për fertilizim të asistuar mjekësor, që edhe këto e kundërshtojmë si ligj. Po nuk janë vetëm këto kritika tona, le të themi, të vetme sa i përket qeverisjes. Ne kemi kërkuar që të avancojmë tutje me sigurimet shëndetësore. Ne kemi kërkuar që brenda sistemit bankar të bëjmë më shumë produkte tjera të cilat do të krijonin një lloj gare midis këtyre bankave komerciale që të ulin interesat e tyre në mënyrë që qytetarët e Republikës së Kosovës të mos pagojnë as tarifat e larta, të cilat kanë shku shumë lart, po as edhe interesat e larta. Pra, nuk janë temat vetëm këto me të cilat ne jemi ballafaquar. Janë disa prej tyre. Pra, vazhdimisht kemi pas që kanë një agjendë caktuar. Zoti Kërnica, pra ju domethënë është mirë ta keni parasysh që mos kufizoni në 2-3 gjëra. Po, vetëm se gjitha kanë një lidhje, pra, edhe këto me interes bankar, edhe ligji për fertilizimin e asistuar, edhe shamia, edhe kodi civil, pra, lidhen dikun. Nuk janë të rëndësishme së njëjtë. Nuk janë të rëndësishme së njëjtë. Kisha dashur me ndërhyse metaforë pak më herët tek çështja e cilësimit si grup fetar. Po, unë jam fetar, jam praktikues, mënohem me kry gjitha obligimet, cilat mendoj që i kam për Zotin çdo herë. Por nuk kemi qenë asnjëherë në një organizim politik fetar. Unë para se me qenë vetëvendosje kam qenë LDK, prej LDK-s kom ardhur më angazhuar në vetëvendosje, edhe vazhdoj sot si me i përfaqësu ata të cilët më kanë votu. Por ajo çka është e rëndësishme është që e thatë që edhe prej grupeve tjera parlamentare, edhe prej deputetëve, po e them që mbrana kuvend, jo që nuk cilësohemi të tillë, mirë, po nuk besoj që ka asnjë deputet tjerë, se sa këta njerëz që na shek këtu që ka raporte të mira me gjithë deputet brenda për brenda, dhe asnjëherë nuk ndodhet me pas cilësime të tilla përveç që kemi prej mediave. Do thot, madje unë kam raportuar edhe te Këshilli i Mediave të Shkruara që kanë reaguar ndaj shumë gazetave, portaleve të cilat janë edhe televizionet dhe ka edhe vendime të atina të cilat kanë qenë, do thot, lajme tendencioze me qëllim të prishjes së imazhit, me qëllim, do thot, mirë po këto janë puna e mediave të cilat unë as që mirëm, për shkak se mendoj që është tjetër çështja që unë duhet më marr me punën edhe angazhimin që më ka votuar qytetari dhe çka duhet më bëj dhe më punu mbrenda për mbrenda. Përveç tyre të cilat i përmendi Visari, punë që angazhohemi, do të thotë vazhdimisht më bëj është ligji për tregtitë mbrenshme, që është një ligj shumë i rëndësishëm për sidomos për prodhuesit vendor dhe pengesat që ato bëhen në tregun e mbrenshëm, pa dalë hiç në tregun e jashtëm, kemi angazhuar dhe po punojmë jashtëzakonisht shumë duke bërë edhe presion te ministrat ligjin për veturat, do të thotë elektrike, për shumë çështje tjera të cilat natyrisht përveç punës që bëjmë brendshme nuk është mirë, por këtyre çështjeve në momentin që ka diçka të tillë, media debatohen më shumë. Do të thotë e paraqesin publik. Unë bëna thirrje, do të thotë si deputet i komisionit për buxhet punë dhe transfere, ju bëna thirrje gjithë pa komunave, me i dërgu kërkesat e tyre buxhetore, për shkak se kanë afat deri nesër, jo, kanë afat deri në momentin që i trajtojmë ne si komision, mi pru kërkesat e tyre buxhetore, mirë, po asnjëna prej televizionit ose portalit nuk e plason një lajm të tillë ose